Në lajme do të ndiqni çështja e tubacioneve të ujrave të zeza në Ksamil është rikthyer edhe një herë në vëmendje, ndërsa firma do të kryejë zëvendësimin e tubave. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka dalë kundër qeverisë për aplikimin e kësaj të fundit në skemën e të vëshës të gjitha bizneseve të vogla. 30% e shqiptarëve nuk blejnë dot ushqimet bazë për të jetuar. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Tetor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Çështja e tubacioneve të ujrave të zeza në Ksamil është rikthyer edhe një herë në vëmendje, ku analizat e këtij problemi do të nxjerrin në pa të vërtetën, ndërsa firma ka premtuar zëvendësimin e tubave. Përfaqësues të delegacionit evropian, nënkryetari i Bashkisë së Sarandës, Kristaq Kiço, përfaqësuesi i Agjencisë Kombëtare të Ujësisë Kanalizimeve, Klevis Biçaku, drejtori i Ujësisë Kanalizimeve Sha Sarand, Sheme Lulo, si dhe specialistë të fushës, ishin sot në Ksamil për të ndjekur problematikën lidhur me projektin e rrjetit të kanalizimeve të Ksamilit, IPA 2009, për çështjen e plasjes së tubacionit, ku ujrat e zeza pushtuan një zonë të mirë në qytetin e Ksamilit. Ngjarje kjo e ndodhur në 26 korrik 2017. Jemi sot këtu, tha nënkryetari i Bashkisë Kristaq Kiço, për të dhënë një përshkrim të situatës dhe hapat e ndërmarrë nga palët, kjo sipas takimit të fundit me përfaqësues të delegacionit evropian. Firma e cila ka përgjegjësinë e garancisë së ndërtimit të projektit ka ardhur sot këtu për të diskutuar për vazhdimsinë dhe ndjekjen e problematikës që ka ndodhur. Do të bëhet zëvendësimi i tubacionit rreth 300 ml nga stacioni i pompave numër 4 deri në stacionin fundor, që është stacioni numër 6, se do të bëhet një laborator në Belgjik dhe testet për tubin sipas specifikimeve. Jemi këtu sot për të ndjekur problematikën lidhur me projektin e kanalizimeve, të rrjetit të kanalizimeve që është ndërtuar. Siç dihet, ka ndodhur një problem, një defekt gjatë muajit gusht të këtij viti dhe firma e cila ka edhe përgjegjësinë e garancisë e ndërtimit edhe të garancisë së këtij projekti, ka ardhur këtu sot bashkë me përfaqësuesit e delegacionit evropian, bashkë me koordinatorin e projektit nga Agjencia Kombëtare e Ujësisë Kanalizimeve, përfaqësuesit e bashkisë, por edhe të ndërmarrjes së ujësisë kanalizime Sarand për të diskutuar rreth vazhdimësisë dhe ndjekjes së problematikave që kanë ndodhur lidhur me këtë projekt. Do bëhet zëvendësimi i tubacionit rreth 300 metra linear nga stacioni pompave numër 4 deri në stacionin fundor, që është stacioni numër 6. Do bëhet njëkohësisht, sepse është kontraktuar, një laborator në Belgjik për të bërë testet e tubacioneve me qëllim që mos të ndodhin më probleme dhe defekte të tilla në të ardhmen. Do merren kampionet e tubacioneve, do dërgohen, ndërkohë është bërë edhe marrja edhe për caktimi i një inxhinieri hidro nga ana e supervizorit, i cili ka ndjekur gjatë gjithë periudhës së gushtit, e curin edhe mënyrën e se si ka punuar gjithë ky sistem që është ndërtuar në Ksamil. Tani gjitha këto të dhënat do grumbullohen edhe do bëhet takimi radhës me delegacionin evropian për të nxjerrë edhe konkluzionet, por edhe se kush është problematika dhe kush e ka fajin për defektin që ka ndodhur në muajin gusht. Ndërkohë, do diskutohet edhe zgjatja e periudhës së garancisë, meqense ka ndodhur këto defekte dhe kuptohet firma e cila bën sot zëvendësimin e tubacionit 450 nga stacioni 4 deri në stacionin numër 6 do bëj edhe riparimin edhe kthimin në gjendjen e mëparshme të rrugës trotuareve të cilat
janë prishur gjatë këtyre punimeve. Ajo që do të nxjerrë në pa defektin e plasjeve të ujrave të zeza në muajin korrik në këtë zonë Ksamil do të dalë pas rezultatit të testeve që do të bëhen në një laborator të certifikuar, të pavarur dhe të identifikuar nga delegacioni evropian, pas kampionëve të marra sot në vend me prezencën e grupit të përbashkët pune, tha përfaqësuesi i Agjencisë Kombëtare të Ujësisë Kanalizimeve Kleviz Biçaku. Pavarësisht nga gjithçka që shpjegoi nënkryetari, këtu është një ditë të zakonshme e rutine. Ajo që do të nxjerrë në pa defektin e plasjes në muajin gusht, do të dalin nga rezultati i testeve të laboratorit. Është një laborator i akredituar dhe i përcaktuar nga delegacioni evropian, i cili do të bëjë disa norma, do të testoj tubacionin bazuar në normat europiane ose standardet ISO. Kjo është një gjë kontraktuale, nuk ka asë një gjë për të shqetësuar për momentin, i gjithë segmenti si përmëndur edhe nga stacioni 4 deri tek stacioni 6 do të zëvendësohet me tubacion të ri, do të krijohen kushte për testimin e tubit që tubi të jetë konform rregullave dhe më vonë do të vihet në testim nga personat të caktuar të supervizionit. Ne shpresojmë si të gjithë tjerët që kjo event mos përsëritet, gjithsesi është në vëmendjen e të gjithë, edhe të qeverisë dhe të delegacionit, që këto gjëra të mos përsëritet dhe mos të krijojnë një impakt negativ tek pushuesit ose komuniteti në Ksamil. Kontraktori është shprehur që do t'i kryej brenda një muaji, por sipas vëzhgimeve që neve po bëjmë sot, do të krijojmë disa kushte të tjera për implementimin, që të sigurohet edhe më shumë konformiteti i linjës. Do ta kalojë edhe një muaj. Jo, shpresojmë që brenda një muaji të realizohet, sepse kanali është i hapur një herë. Po linja si funksionon tani? Linja është një linjë presioni nga stacioni numër 4, dërgon tek stacioni kryesor Lumin, që është stacioni numër 6 i Ksamilit dhe është linjë direkte. Gjithçka ndodhi kaloi në kurrizin ton. Askush nuk erdhi për të identifikuar dëmet. Lutim Zotin që mos të ketë më raste të tilla. Po Redi Poda, një prej pronarëve i prekur nga ngjarja e korrikut. Për zhdëmtim të vlerës financiare në kuptimin e prishjes së imazhit të objektit dhe prishjes fizike që është bërë, as ka ardhur njeri, as ka bërë të ardhur njeri. Uroj që kjo punim që bëhet tani të bëhet të mbledhim mendjen për gjithmonë, mos kemi më probleme të asaj natyre, sepse na shkatrojnë biznesin, ne kërkojmë të ecim me këmbë tona, nuk presun të më shpërblemi njeri, nuk ka as shteti si ka ato potenciale, po që do kish ardhur, do kish bërë një vlerësim real dhe do kishim marrë shpërblimet. Shpresojmë që kjo punë që bëhet tani të bëhet dhe të mbledhim mendjen për gjithmonë dhe mos kemi më incidente të kësaj natyre që prishin perspektivën e Ksamilit. Fondi Monetar Ndërkombëtar ka dalë kundër qeverisë në vendimin e kësaj të fundit për aplikimin e TVSH-s. FMN thotë se aplikimi i saj do të sjellë shumë probleme në ekonominë shqiptare. Fondi Monetar Ndërkombëtar nuk është dakord me vendimin e qeverisë për të futur biznesin e vogël në skemën e TVSH-s. Gjatë diskutimeve me qeverinë, misioni i FMN-s ka shprehur rezerva për këtë nismë, duke dhënë dhe argumente pse. FMN mendon se shtrirja e TVSH-s mbi biznesin e vogël mund të krijojë probleme në administrim, duke rritur kostot për tatimet dhe duke mos sjellë të ardhurat që pretendohen për buxhetin e shtetit. Përfshirja e 70.000 bizneseve të vogla në TVSH nënkupton se administrata fiskale do duhet të përpunojë rreth 100.000 deklarata shtesë TVSH-je, të paktën një herë në 3 muaj. Paralelisht, inspektorët e tatimeve do duhet të kontrollojnë me mira kërkesa për rimbursim nga biznesi i vogël, çka mund të vështirësojë më shumë punën e administratës. Skepticizmi i FMN-s për futjen e biznesit të vogël në skemën e TVSH-s është i hershëm, pasi kjo nuk është hera e parë që në Shqipëri diskutohet një nismë e tillë. Por sa herë që qeveritë kanë tentuar të vënë në jetë atë, janë përballur me kundërshtimin e fondit. Madje ky është një qendrim që FMN nuk e mban vetëm në Shqipëri, por edhe në ekonomitë e tjera. Në dokumentet zyrtare të publikuara nga Departamenti i Çështjeve Fiskale të FMN-s, rekomandohet që pragu i TVSH-s të mos jetë asnjëherë 0, por biznesi i vogël të mbetet i përjashtuar deri në një kufi xhiroje, i cili varion nga njëri vend në tjetrin. 30% e shqiptarëve nuk blejnë dot ushqimet bazë për të jetuar. Indeksi i urisë e rendit vendin ton të fundit në Europë.
Rreth 30% e shqiptarëve nuk janë në gjendje të përballojnë blerjen e ushqimeve, veshjeve apo elementeve të tjerë bazë për të jetuar. Ky fakt është bërë i ditur nga sondazhi i fundit i opinionit të kryer nga Balkan Barometer lidhur me standardet e jetesës dhe masën në të cilën njerëzit janë në gjendje të përballojnë nevojat e tyre të përditshme. Në raport theksohet gjithashtu se 43% e familjeve shqiptare nuk janë në gjendje të sigurojnë ngrohje për shtëpitë e tyre, ndërsa 30% e tyre nuk mund të paguajnë kreditë e tyre hipotekore. Rreth 1000 shqiptarë mbi 18 vjeç janë përgjigjur anketimit me 100 pyetje ku 86% e tyre janë përgjigjur se dallimet mes të pasurve dhe të varfërve janë vazhdimisht në rritje në vendin tonë. Nga ana tjetër, sipas sondazhit të opinionit, Shqipëria gjithashtu ka përqindje më të lartë të njerëzve që pretendojnë se nuk janë në gjendje të përballojnë të paktën një javë pushime jashtë vendit, shifër kjo që arrin deri në 70%. Ajo që del jashtë është fakti se Bosnia dhe Kosova, GDP-ja e të cilave për kokë banori janë të ngjashme me Shqipërinë, nuk ofrojnë përgjigje të tilla negative kur bëhet fjalë për përmbushjen e nevojave më themelore jetike. Sipas anketës së opinionit publik, rreth 40% e shqiptarëve arrin të paguajnë faturat mujore me vështirësi. Një tjetër raport ndërkombëtar e rendit vendin tonë përpara vendeve të botës së tretë për sa i përket nivelit të urisë. Instituti ndërkombëtar i politikave dhe kërkimit ushqimor ka publikuar indeksin e urisë 2017, në të cilën Shqipëria renditet e 48 në botë dhe e fundit në rang europian. Madje paraqitet si vendi që e vuan urinë më tepër se çdo vend tjetër i rajonit. Pastaj vjen Maqedonia, Bosnia-Hercegovina, Malizia apo Serbia. Ky raport ka marrë në shqyrtim 119 vende e pavarësisht renditjes vendi ynë rezulton të ketë bërë përmirësim të dukshëm në krahasim me vitin 2008. Me një indeksim ku norma më e lartë tregon performancë më të dobët, Shqipëria në vitin 2017 grumbullon 11.1 pikë nga 11.8 që grumbullonte në vitin 2016. Edhe pse ka përmirësim, vendi ynë ngelet më problematiku në Europë, i etiketuar si vendi që vuan nga uria. Është momenti të shohim zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Presidenti amerikan Donald Trump tha një goditje të fuqishme marrëveshjes bërthamore të vitit 2015 me Iranin, kur këtë të premte në një sfidim të plot fuqive të tjera botërore zgjodhi të mos certifikonte që Teherani të ishte duke u përmbajtur marrëveshjes, duke parlemëruar madje se mund t'i japi fund asaj. Trump bëri një kthes të madh politikës amerikane, një fjalë të gjatë të cilën e drejtoni një sjellje më agresive kundër Tiranit për shkak të programeve të tij bërthamore raketore, si dhe për mbështetjen e grupeve ekstremiste në lindjen e mesme. Ai akuzon Iranin se nuk i qëndron parime kryesore të marrëveshjes bërthamore, tha se synimi i tij të siguron se Teherani nuk do të ketë kur mundësi të pajisjet me armë bërthamore, në nuk mund të vazhdojnë ndjekim një rrugë përfundim pa parashikueshëm i së cilës është shumë terror dhe kërcënim real për kthimin e Iranit në një fuqi bërthamore, tha Trump. Fjalimi i lidhjes së ashpër me Trumpin mori lëvdata nga Izraeli, armik i përjetshëm i Iranit, por u kritikua nga aleatët evropian. Lëvizja e Trumpit është pjesë e qasjes së tij Amerika e para ndaj marrëveshjes ndërkombëtare, gjë që e ka çuar atë në tërheqjen e Shtetit Bashkuar nga Akordi i Parisit për klimën, si dhe nga bisedimet tregtare të partneritetit transpaqësor. Strategjia e tij mbi Iranin iriton Teheranin dhe vendos Washington pozicione të kundër me fitimtarët e akordit si Britania, Franca, Gjermania, Rusia, Kina dhe Bashkimi Evropian, disa prej të cilat madje kanë përfituar ekonomikisht nga rivendosja e marrëveshjes tregtare me Iranin. Duke përgjigjur Trump, ndërsa presidenti iranian Hasan Rohani tha në një transmetim drejtpërdrejt televiziv se Teherani ka qenë i angazhuar në marrëveshje dhe akuzon Trumpin se po bënte akuzat pa baza. Aleatë evropian parlemëruan për një diferencim në SBA-s në lindje me paktin bërthamor, teksa thanë se vënia e tij në diskutim, siç bëri Trumpi, minon besueshmërinë e Shtetit Bashkuar për tre oqeanit, veçanërisht pasi inspektorë ndërkombëtar kanë thënë se Irani ka përmbushur të gjitha detyrimet sipas marrëveshjes. Të shoqëruar nga mjetet e blinduara, ushtarët turqë në Siri si pjesë e një operacioni që Ankara thotë se ka qëllim të ndalojë luftimin në provincën e Iblidit. Ushtria turke tha se forcat e saj do të krijojnë pika vazhdimi për monitoruar zonën ashtu quajtur të uljes së tensionit, sipas marrëveshjes me Rusinë dhe Iranin. Provinca e Iblid kontrollohet gjithësisht nga Hayat al-Sham, një aleancë xhidaiste që kanë lidhje me Al-Qaeden dhe qëllimi i Turqisë është ndaloj pikërisht ata, por Iblidi është gjithashtu në kufime e klavën kurte të afrimit, një tjetër objekt për të ndalur i turqive. Ankaraja përkrah rebelët që luftojnë kundër presidentit sirian Bashar al-Assad. Vitin e kaluar mbështet një ofensivë rebele ndaj Shtetit Islamik në kufinë e provincës Alepo, por duke bërë kështu ndaloi gjithashtu njësitë kurde YPG që të mbrin në Afrin. Media turke raporton se rreth 100 ushtarë dhe 30 mjet e blinduara kanë hyrë në Siri, por numri mund të rritet në ditën e vijim. Gjithashtu raportohet se luftimi në Iblid, por nuk është e qartë se cilat janë palët e përfshira, ndërsa ekspertë thonë se shtimi armëve në terren me mbritjen e Turqisë nuk përbën më shumë për të ulur tensionet. Presidenti i Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker deklaron hapur se nuk e dëshiron pavarësinë e Katalunjës për arsyeën e thjeshtë se kjo do të inkurajonte dhe rajonet e tjera të bënin të njëjtë gjë, duke komplikuar kështu qeverisjen e BE-s. Në fjalim të mbajtur në Universitetin e Luksemburgut, kreu i krahut ekzekutiv të bllokut tha se me shaka, Bashkimi Evropian nuk i vjen për shtat të numërojë me 10 antar pas një dekade gjysmë për shkak të shkëputjes territor nga antarët të ekzistues. Nëse lejojmë edhe pse nuk na takon neve zgjedhja e kësaj çështje, që Katalunja të fitojë më vetësinë, të tjerë si ajo do të hedhin të njëjtin hap.
e kjo nuk na pëlqen. Nuk do të doja që pas 15 vitesh të kishin Bashkimin Evropian me 90 vende anëtare, tha Jean-Claude Juncker, kryetari i KS. Ish-kryeministri i Luksemburgut shtoi se komisioni nuk mund të përgjigjet thirrje për ndërmjetësim nëse këtë ai e kërkon vetëm një rapal. Tendenca separatiste në Europë shqetëson shefin e KS, i cili inkurajon kreun ekzekutiv spanjoll Mario Rajoy të vërë gjendje në kontroll. BE ka shprehur besimin se Rajoy do të arritë të zgjidhë atë që bloku e sheh si çështje të brendshme të Spanjës. Më 11 tetor Madrid zyrtari la president Katalunjës 5 ditë afat për sqaruar saktësisht nëse do të shpall apo jo pavarësinë e rajonit autonom. Në rast se ai e konfirmon një gjë të tillë, ka edhe 3 ditë të tjera në dispozicion për të përmbysur vendimin. Drejtoresha e përgjithshme e UNESCO-s Irina Bokova shpreu keqësinë për tërheqjen e Shtetit Bashkuar nga Agjencia e OKB-s përgjegjëse për kulturën dhe arsimin. UNESCO ka nevojë që ta ketë në bord Amerikën anëtare themeluese e organizimit në mënyrë që të përmbush mandatin e vet të gjerë, që nisi nga promovimi i arsimit dhe shkonte të shënojnës së varfërisë. Më vjen shumë keq për këtë lëvizje. Më kujtohet se çfarë thash në vitin 2011, kur Shtetet e Bashkuara humba të drejtën e votës dhe pezullua pagesat. Amerika ka rëndësi për UNESCO dhe UNESCO është e rëndësishme për Amerikën. Ky është komenti im. Në fakt nëse i kthemi historisë do të shtoj se ajo është një prej themeluesve organizatizëve. E gjithë ideja e ndërtimit të paqes përmes arsimit, shkencës, kulturës dhe komunikimit është në thelb të një ide amerikane, tha Irina Bokova, drejtoresha e UNESCO-s. Që ardhi shpreu dhe Spanja që strehon se linja e UNESCO-s dhe synon kryesinë e organizatës duke shtuar sidoqoftë se një vendim i tillë i jep kuptim të ri kandidaturës së saj. Washington deklaron një ditë më parë të rreqe nga organizata e njohur kulturore dhe akuzon për qëndrime kundër Izraelin. Zënësja e departamentit të shtetit Heather Nauert tha përmes deklaratës se ky është një vendim i vështirë, por sqaron se shqetësimet e Washingtonit për borxhet e shtuara të UNESCO-s, nevojë për reforma thelbësore, si dhe vazhdimi i qëndrimeve kundër shtetit hebre. Të njëjtë gjë vendosi dhe Izraeli të rreqe Shtetet e Bashkuara që hapi 1/5 në buxhet të UNESCO-s. Është një goditje e rëndë për organizatën themeluar në vitin 1946, sipas zyrtarit amerikan. Ajo do të vihet në jetë në 31 dhjetor në vitin e ardhshëm. Largimi i emigrantëve, por edhe i turistëve të huaj që vizituan vendin ton ka forcuar monedhën europiane euro. Sot euro këmbet me 133.8 lek. Largimi i emigrantëve dhe turistëve ka forcuar monedhën europiane kundrejt lekut shqiptar. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, 1 euro po shkëmbet me 133.81 lek, duke kapur kështu nivelin më të lartë që prej qershorit. Euro arrin nivelin më të lartë ndaj lekut shqiptar që prej muajit qershor. Sipas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë, 1 euro po këmbet në tregun valutor me 133.81 lek, duke kapur kështu nivelin më të lartë në 5 muajt e fundit. Sipas ekspertëve, një tendencë e tillë ka ardhur ndikuar nga largimi i emigrantëve, por edhe turistëve të huaj, duke bërë që të ulet moneda europiane që është në qarkullim. Një situatë e tillë është paralajmëruar dhe prej ekspertëve, të cilët prisnin forcim të euros gjatë shtatorit, por përsëri nuk parashikohet që të arrijnë nivelet e mëparshme të 138 deri në 140 lekëve. Gjatë muajve të verës, moneda europiane u dobësua ndjeshëm kundrejt lekut shqiptar. 1 euro e dobët ndaj lekut ka efektet pozitive për kredimarrësit në euro, si dhe mund të sjellë uljen e çmimeve për konsumatorët, pasi pjesa më e madhe e produkteve blihen në tregjet europiane. Megjithatë, 1 euro e dobët ndaj monedhës kombëtare sjell pasoja negative për ekonominë, pasi godet eksportet. Shqipëria eksporton rreth 70% të totalit të prodhimit në Europë dhe kjo bën që efektet të jenë të konsiderueshme. Gjatë muajve të verës, 1 euro është shkëmbyer me rreth 132 lek. Grafika në një me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim.
#Gjirokastër.com. Dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi. Koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokastër.com. Dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen që na kushtuat, ju lënë në shoqërinë e programeve tona në vijim. Mirupafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi Tetor.